Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Nuk e përballoi dot garën, Tani largohet më një herë nga Big Brother Vip. Tani, edhe pse qëndroi pak kohë, është kthyer një nga figurat më të dashura për publikun. Aktori ka kërkuar disa herë të largohet nga gara në dhomën e rrëfimit. Ai gjatë një lidhje direkte gjatë Prime-it me Arbanën ka marrë konfirmimin për të dalë. Tani u shpreh se thjesht nuk ndodhet në fushën e tij dhe nuk e ka gjetur dot veten gjatë qëndrimit. Një pjesë e banorëve nuk e kanë pritur as pak mirë këtë lajm, edhe pse në këtë pikë të lojës nuk mund të bëdin asgjë për të ndryshuar mendimin. A mendoni se ka bërë zgjedhjen e duhur tani për të u larguar nga shtëpia e Big Brother VIP apo duhet të shëndronte ende? Jepni mendimin tuaj në komente.